Atëherë, përshëndetje për gjithë. Sot jemi mbledh me vazhdu me shpalljen e aktgjykimit. Paraprakisht ju tërheq vëmendjen gjithëve që të runi renin e qetësinë dhe mos të ketë asnjë lëvizje apo pëshpëritje më të vogël, në të kundërtën, personat përgjegjës janë të obliguar me ndërmarrë gjitha veprimet dhe me largu nga salla këdo që prish rendin dhe qetësinë në gjykatore. Trupi gjykues, në përbërje prej anëtarëve të trupit gjykues, Ngadhënjim Arni, kryetari i trupit gjykues, me anëtarët e trupit gjykues gjyqtarja Donik Shala Avdyli dhe gjyqtari Rrahman Beqiri, pas këshillimit dhe votimit, kanë çmuar se nuk nevojitet që përsëri të hapet shqyrtimi gjyqësor për plotësimin e procedurës ose për sqarimin e ndonjë çështje konkrete, andaj në bazë të nenit 358 të Kodit të Procedurës Penale, në emër të popullit merr dhe shpall këtë aktgjykim. Të akuzuarit Bllagoje Spasojeviq, Vladimir Tolliq, Dushan Maksimoviq, me të dhënat si në procesverbal të shqyrtimit gjyqësor, të gjithë të lartcekurit janë fajtorë. Sepse, me datë 24.09.2023, nga ora 01:00, në fshatin Banjskë të komunës së Zveçanit, të akuzuarit Bllagoje Spasojeviq, Vladimir Tolliq, Dushan Maksimoviq, së bashku me pjesëmarrësit e tjerë të grupit tani të arratisur, me role të ndryshme, duke filluar nga roli i bllokimit të rrugëve, të trajnuar në mënyrë profesionale, ku pjesa më e madhe e grupit pasi që kanë hyrë në mënyrë të organizuar përmes rrugëve malore ilegalisht në territorin e Republikës Kosovës nga Republika e Serbisë, me dhjetra vetura e disa prej tyre edhe të blinduara, të mbushura me armë të rënda, municion, raketa hedhëse, eksploziv, uniforma të kamufluara ushtarake dhe pajisje logjistike ushtarake, fillimisht kanë bllokuar rrugët tek ura e fshatit me dy kamionë, pastaj janë fshehur dhe kanë zënë pozicionet e tyre dhe pasi që kanë ardhur zyrtarët policorë të Republikës Kosovës për të hequr kamionët dhe liruar rrugën, në ato moment i kanë sulmuar me eksploziv dhe armë të rënda, me ç'rast tek ura e fshatit ka mbetur i vrarë zyrtari policor Afrim Bunjaku, si dhe është plagosur zyrtari policor Alban Rashiti, e janë lënduar zyrtarë të tjerë policorë Çlirim Shaqiri, Mirsad Kryeziu, Sadat Dushi, sulm ky i cili ka vazhduar deri në orën 15, ku shumica dërrmuese e këtij grupi janë arratisur në drejtim të rrugëve malore për në Republikën e Serbisë. E gjithë kjo me qëllim që seriozisht të destabilizojë dhe shkatërrojë strukturat themelore politike, kushtetuese, ekonomike e shoqërore të Republikës Kosovës. Përmes këtij plani mirë të organizuar, përmes përdorimit të dhunës me armatim të rëndë, kanë tentuar që të shkëpusin pjesën veriore të territorit të Republikës së Kosovës, respektivisht komunat e banuara me shumicë serbe dhe këtë pjesë të territorit t'ia bashkojë Republikës së Serbisë, me ç'rast si rezultat i dhunës së përdorur ka vdekur zyrtari policor Afrim Bunjaku dhe është rrezikuar jeta e zyrtarëve të tjerë policorë dhe popullatës civile. Me këto veprime, të akuzuarit kanë kryer veprat penale, kryerja e veprës terroriste në ndërlidhje me vepra të rënda penale kundër rendit kushtetues të Republikës së Kosovës. Në mbështetje të dispozitave të Kodit Penal të Republikës së Kosovës dhe Kodit të Procedurës Penale, kjo gjykatë shqipton dënimet si vijon. Të akuzuarin Bllagoje Spasojeviq e gjykon me dënim me burgim të përjetshëm. Në dënimin e shqiptuar me burgim i llogaritet koha e kaluar nën masën e paraburgimit. Të akuzuarin Vladimir Tolliq e gjykon me dënim me burgim të përjetshëm. Në dënimin e shqiptuar me burgim i llogaritet koha e kaluar nën masën e paraburgimit. Të akuzuarin Dushan Maksimoviq e gjykon me dënim me burgim në kohëzgjatje për 30 viteve. Në dënimin e shqiptuar me dënim, në dënimin me burgim llogaritet koha e kaluar nën masën e paraburgimit. Të akuzuarve Bllagoje Spasojeviq, Vladimir Tolliq, Dushan Maksimoviq, me aktvendim të veçantë ju vazhdohet masa e paraburgimit deri në plotësueshmërinë e këtij aktgjykimi. Konfiskohen sendet e sekuestruara, respektivisht mjetet të cilat kanë mundësuar kryerjen e veprës penale. Lidhur me shpenzimet e procedurës penale, të akuzuarit që janë gjetur fajtorë, secili veç e veç, urdhërohet që në emër të shpenzimeve të procedurës gjyqësore të paguajë paushallin gjyqësor në shumë prej 500 eurove, ndërsa për programin për kompensimin e viktimave të krimit shumën prej 100 eurove. Të gjitha këto në afat prej 15 ditëve nga dita e plotësueshmërisë së këtij aktgjykimi. Të dëmtuarit, lidhur me kërkesën pasurore juridike, udhëzohen në kontest të rregullt juridiko-civil. Sa i përket arsyetimit, një arsyetim më i detajuar lidhur me çështjet ligjore të aspektit procedural, konstatimit mbi gjendjen faktike që ka vërtetuar kjo gjykatë, si dhe vlerësimet për sanksionin penal të shqiptuar, do të ipet në arsyetimin me shkrim në detalet të kësaj gjykate. Krejt në fund, gjykata jep këshillën juridike, ku. Kundër këtij aktgjykimi është e lyrura ankesa në afat prej 30 ditësh nga dita e marrjes së të njëjtit, Gjykatës së Apelit të Kosovës në Prishtinë përmes kësaj gjykate. Ky është vendimi i gjykatës. Faleminderit.